Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Allah në falenderojmë për shëndetjet tona të përzemërta Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ja dërgojmë të dashur vëllezër të nderuara motra. Vazhdojmë të përgjigjemi në pyetjet e parashtruara nga vëllezërit tanë dhe motrat tona, të cilët pyetje kanë nevojë për përgjigje. Shpresojmë se përgjigjet do të jenë të sakta për pushmëri me Kur'anin dhe me Sunetin. Nëse janë të sakta, falenderojmë Allahun fuqiplot. Nëse nuk janë të sakta, lutim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na falë e të na mëshiron. Pyetja më radhë është pyetja e një motre muslimane e sprovuar. Për shkak të sprovës me të cilën ajo është sprovuar, ne parashtron disa pyetje. Thot kështu: Assalamu alaikum, thot unë jam një motre muslimane. Qysh prej datës 13 të muajit prill, domethënë prej ditës së parë të Ramazanit, unë thot jam e bë me operacion, kancer në zorë të trash. Tash thot deri dje thot unë thot nuk e kam falë thot namazin. Për shkak se thot s'ka mujt kam qenë me ceva në bar. Thot pyetja e parë është qysh me abo, si me abo me atë namaz që nuk e kam falë deri tash. Pyetja e dytë, kur shkoj thot te shtëpia, a bën me agjeru? Pyetja e tretë thot për shkak se jam me stomak, domethënë në operacion thot ma kam vënë një kese në bar, punë e nevojës. A bën me falë namazin o hoq dhe a bën me agjeru ditët e fundit të muajit të Ramazanit. Pra kjo motër ne parashon disa pyetje. Ne në fillim lusim Allahun fuqiplot, që Allahu këtë motër ta shëron. Këtë motër Allahu ta shëron. Këtë keq Allahu t'ia largon. Gjendjen e saj Allahu ta normalizon. Lusim Allahun subhanahu wa taala që dhe neve prej xhenetlive Allahu të na bën. Çdo të sprovuar sprovën Allahu ja largoft. Çdo i sëmur Allahu ta shëron. Çdo të devijuar Allahu ta udhëzon. Çdo të dobët Allahu ta forcon. Lusim Allahun azza wa jall në rrugën e drejtë Allahu të na drejton. Ti motrë e nderuara, sa i përket namazit që nuk e ke falë për shkak të cevave që ke pasur në bark, në realitet është dashur që ta falish namazin, duke marrur tejemum nëse nuk kishe mundësi që të marrësh abdes. Pra do ishte ta falish namazin duke marrur tejemum dhe mos ta lash namazin. Thot Sheikh Bin Bazi, një dietar islam, Allahu e mëshiroft, nëse thot dikë e zë gjumi, siç është cekur në hadith, po gjithashtu për shkak edhe të shybes, se a bën me fal namazin a nuk bën me fal namazin, duhet ta falish qatë namaz. Pra i fal namazet e ditëve të kaluara, që të kanë hikur i fal vetëm farzet, duke filluar prej sabahi deri në namazin e yacis. Kështu thot Sheikh Uthemini, Allahu më mëshiroft, gjithashtu, ai i cili ka qenë në operacion, pra ka pas operacion dhe nuk ka qenë me vetdije, kur të vetdisohet i fal namazet e ditëve të kaluara vetëm farzet, duke filluar prej ditës së parë që të kanë hikur namazet. Normal, njëherë e fal namazin i kohës, pra sot, e fal namazin i ditës së sotit dhe fillon i fal namazet me radhë, pra farzet. Sheikh Bin Bazi e fut këtu edhe personin që ka shybe, dyshim, dhe për shkak të dyshimit dhe mosdijes e ka lënë namazin. Pra ti do t'i falish namazet e ditëve të kaluara duke filluar prej ditës së parë që të kanë mbetur, pra prej kur je operuar, prej namazit të sabahut deri në ditën e sotit. Se përket kur shkosh në shtëpi, a të agjerojsh ajo, a bën me agjëru ajo, siç e kuptuam ne se ti vetë se e bër operacion, dhe ty do të vështirësohet agjerimi i muajit të Ramazanit. Allahu subhanahu wa taala në librin e tij familjar në surën e Bekare i përmend dy arsye për shkak të cilave arsye neve na lejohet që mos ta agjerojmë. Bile nëse dikush është i sëmur dhe agjeron dhe ka vështirësi, ai njeriu është gjunaqar, agjerimi nuk i pranohet dhe atë ditë duhet ta kompenzon. Prandaj ti motrë nderuara, për shkak të vështirësisë që ke, për shkak të operacionit që ke bërë, ti do të agjerojsh muajin e Ramazanit pasi që të shërohesh, pasi që të bëhesh mirë me lejen e Allahut azza wa jall. Pra, mos ta agjerojsh tash për shkak se je në gjendje të rëndë dhe do t'ja vështirësojsh vetit tan, pra je sëmur. Për shkak të smundisë nuk agjeron. Dhe Sheikh Uthemini thot, ai i cili është i sëmur, agjeron dhe vetes ja vështirëson, ky njeri thot është gjunaqar. Këtij njeri nuk i pranohet agjerimi dhe gjithashtu atë ditë të cilën e ka agjeruar përsëri duhet ta kompenzon. Pyetja jote e tretë me radhë është për shkak se je me stomak, domethënë në operacion të kanë vendu kese për shkak të nevojës, ti namazin do ta falish, nuk guxon që ta lash namazin.
por në çdo kohë do të marrësh abdes. Pa marrë parasysh, do më thamë pëse ke kesën ti, ke kesën me vete, vetëm në çdo kohë të namazit ti do të marrësh abdes dhe kështu do të falish namazin. Dhe pyetja e fundit e jotja është, a bon të agjërosh 10 ditët të fundit të muajit të Ramazanit. Kjo njët lidhet me të dytën, pra se ti je sëmur dhe ty të kanë operuar. Dhe nëse ti gjenë vështirësi, nuk mundesh, atëherë nuk do të agjërosh. Tashu nuk e di gjendja jote tash momentarisht si është, a je mirë, nuk djen kur gjë gjithë shkasen, nëse mundesh të agjërosh, agjëro, mirë, po ti nuk mundesh dhe të këshillojmë që mos të agjërosh tash, do të agjërosh pasi që të stabilizohet gjendja jote, duke ditur se Islami është lehtësim e nuk është vështirësi. Allahu të shëroftet, pas trof për gjendjet live, Allahu të boft. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.